Mirë se po na shikoni, jemi në këtu në sinë shpe, çdo të diel, 5:15. Ka pëlqyer drejtoresh, Ari? Po, po. Kretë të pëlqyer këti, na. Po veç me drejtoresh në kumpas dhe skena pak ma. A ka në recet që e bën vetë, për shumë për asë dhe një? Jo, mas një. Vë, kumë bo një herë, po tash më shti edhe një herë, nuk e di ati. Lip salatën, kjo është problemi se kush e gjenë mishin.